Në një fshat të vogël të Turqisë, kushtet unike të tokës dhe nivelet e ujrave nëntokësore kanë krijuar një lloj trëndafili të veçantë. Zakonisht trëndafilat ju mund t'i gjeni në ngjyrë të kuqe, por për shkak të kushteve klimatike, ato rriten me ngjyrë më të theksuar, por edhe më shumë të errët se sa e kuqe. Pra pamje që po ishin, tregojnë më së miri se në fshatin Halfeti gjenden trëndafilat e zinj të vetmit në të gjithë botën.